ndërsa në mjediset mbyllura, tani më edhe me një vendim zyrtar të Ministrisë Shëndetësisë, maska është e detyrueshme dhe është vërtet e rëndësishme që edhe kuvendi po jep dhe duhet t'i jap deri në fund shembullin e vet. Gjë që zonja Daris po e bën akoma, ndoshta për mungesë maske, por me këtë rast duhet kuvendi të marrë masa që të vërin dispozicion maska deputetëve të cilët mund të jenë mungesë logjistike. Zonja Dari, unë ju dëgjova, jo, unë e kam, po tash kur flitet nuk ka nevojë se jemi në distancë. Faleminderit gjithsesi. Një flamur i bardh paqe mes nesh. Cilin e mirëpres me shumë kënaqësi.